Olta Gixhari, aktoria e njohur dhe shumë e dashur për publikun, ka ndarë disa fotografi të reja në Instagram që tërheqin vëmendjen. Me një dukje rastësore dhe të thjeshtë, Olta ka publikuar disa fotografi që theksojnë hijeshinë dhe elegancën e saj të natyrshme. Pas lindjes së djalit të saj të dytë, Olta ka qenë shumë aktive në rrjetet sociale duke ndarë me ndjekësit e saj momentet e përditshme dhe rutinën e saj nga ditët e reja të jetës si nënë dy fëmijëve. Ndjekësit kanë pasur mundësinë të shohin se si ajo e përballon këtë periudhë të rëndësishme me shumë stil dhe përkushtim, një detaj që bie në sy është rikthimi i shpejtë i Oltës në një formë të shkëlqyer. Mos harroni të bëni like dhe subscribe në kanalin tonë.